Përshëndetje, jam Manjola Qiliku, punojse sociale e qendrës komunitare Shijak. Ky qendër ofron shërbime ditore për fëmijë me aftësi të kufizuar, ku marrin terapi individuale ose terapi në grup. Terapitë janë terapi zhvillimi, terapi logopedie dhe nga psikologja. Sot aktualisht kemi 24 fëmijë, marrin terapi 45 minuta, mund të marrin një ose dy terapi varet edhe nga diagnoza e fëmisë. Puna ime konsiston përgjithsisht në terapinë të folurit, pra fëmia nga unë merr ushtrime të ndryshme si për shembull të frymarrjes, bukofaciale, gjithashtu një mbështetje madhe është puna me figura, gjithmonë varësi të problemit që fëmia ka. Dhe normalisht secili nga ta ka një terapi individuale dhe të personalizuar. Një rast suksesi, kemi djalin e Risit. Është 8 vjeç. Erisi ku ka arë fillim ka qenë një fëmijë që nuk është bashkëpunues me shokët, refuzonte në mënyrë kategorike. Duke qenë se Erisi u bën një vit që është pjesë e terapisë për çdo ditë këtu në qendrën komunitare Shija, jam dhe unë pjesë e saj. Unë ndjehem shumë lehtësuar nga kjo qendër, duke qenë se Erisi ka qenë shumë agresiv. Rrinte indiferent ndaj fëmijëve të tjerë, nuk ishte fëmijë që subinte. Erisi tashi është po më i dashur, edhe me vllajin, se ka edhe një vëlla më të vogël, edhe me fëmijët ose me shokët e klasës. Është bë më i aktivizuar. Sot aktualisht kemi arritur pjesën e refuzimit, ku është më bashkëpunues, më social. Ndjen emocionin, Erisi e ndjen emocionin, në moment që ti ke një shfaqje jo të mirë në fytyrë, Erisi ta kupton. Erisi ka filluar dhe në shkollë, do të thonë në pjesën akademike shumë mirë, që të thotë nuk ka pas punuar më përpara, që këtë e kanë dhe mësuesit e kanë vënë re. E përgjithshme Erisit është që është një fëmijë sot ndryshe. Çfarë kemi ne këtu përpara, Erisi? Elefant, një majmun, një ruan dhe një krokodil. Që e kurizove, shpulta, një mëja. Ndihemi fat që është hap një qendër në Shijak që në lecon punën tonë të përdiqme me fëmijët tanë.